Mirëmbrëma të gjithëve, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur dhe sonte ashtu sikur se çdo mbrëmje tjetër nga e martë deri të premten, pak pas orës 18:30 minuta, pa haruar të takimin e ditës së hënë pak pas orës 16:30 minuta. Sot do të flasim për, unë nuk e di nëse duhet t'ia vëmë emrin gjakmarrja, hakmarrja, vetgjyqësia etj etj, po ajo është një gjë që ekziston dhe më shumë se sa gjakmarrja si koncept, ne si shoqëri jemi shumë të ndjeshëm ndaj problemeve që mund të sjellë individi i izoluar, po themi. Sigurisht që një orë 20 minuta janë pak, por ne do përpiqemi që nëpërmjet personazheve të ndryshëm të cilët japin kontributin e tyre në fusha të ndryshme, të themi me detaje ose jo kaq të detajuara, po më shkurtimisht akoma, pse njerëzit zgjedhin vetgjyqësinë dhe pastaj janë të detyruar të ngujohen, a është kjo një, po themi, një mungesë besimi te organet e drejtësisë, pastaj cilat janë pasojat e një individi të izoluar dhe gjithë drama që poson pjesa tjetër e familjes, duke filluar që me fëmijët, meshkuj kryesisht, të cilët ata detyrohen të ngujohen, duke lënë kështu më janë shkollën dhe duke rritur numrin e analfabetëve në Shqipëri, pavarësisht se në raport me shtetet e tjera të Evropës dhe në raport me numrin e popullsisë, për fatin tonë të mirë ne nuk jemi me shifra kaq alarmante për sa i përket personave të pashkolluar. Shumë kënaqësi që me mua sot në studio për herë të parë në 2015-ën zonja Nora Malaj, zëvendës ministre e arsimit dhe sporteve. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëseerdhëta. Në të djathtën time, në të majtën tuaj, zoti Engjell Musaj, drejtori i gazetës Telegraf, mirëmbrëma, mirëseerdhët. Ju falenderoj. Media shpeshherë referon në raste, shpeshherë media rrallëherë referon në raste se në përgjithësi media është orientuar drejt asaj që ndodh në Tiranë, në konferencat për shtyp të partive të mëdha, duke u marrë me shifrat e kostumeve të deputetëve dhe të drejtorëve, ndërkohë që pa kilometra nga këtu, ka gjëra shumë të mëdha dhe shumë të rëndësishme se sa kaq. Në të majtën time dhe në të djathtën tuaj, avokati i ri në moshë, po i dashuruar me punën e tij në raport me të drejtat e njerëzit, edhe koleg Harbi Aliaj, mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëmbrëma, Kozeta, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Gjithmonë prezente në tema me ndjeshmëri të madhe sociale në studion ton, zonja Arjana Muca, pedagoge, psikologe, mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëmbrëma. Ju falenderoj. Gjithashtu, zoti Behar Gjoka, studiues, vjen këtu në fakt edhe si personi i cili ka dhënë kontributin e tij në fushën e arsimit, sepse këtë e kemi çik me merak ne tek derivatet e problematikave që sjell, po themi, kjo ngjarje. Nuk kemi merr se ky është një panel që s'ia drejton dot gishtin njërit apo tjetrit apo njërit apo tjetrit, me këto ta filloj, me këto ta mbaroj. Kështu që pavarësisht se zonja Nora Malaj mban postin e zëvendës ministres, ne nuk jemi njohur në këtë pozitë, ne jemi njohur në pozitat e analizës së çështjeve sociale ku ju e keni mbajtur si pozicion prej shumë kohësh. Edhe un pikërisht këtu me këtë doja ta nisja, sepse ju patët edhe një në bisedat e parë dhe të shkurtër që patëm për këtë problem, patët një lloj kundërshtimi, po themi, nga pasojat që un mendova se mund të sillte gjakmarrja, duke filluar që nga arsimi. Dhe thash, po do na mbesin fëmijët analfabet nëse nuk i shkon dikush t'i bëjë mësim. Problemi që trajtojmë sot vetë shumë impret, është sa social, aq ligjor, aq human dhe aq i përket kohës reminiscencës. Po ta mendojmë në këtë shekull që diskutojmë të problem, duket paksa absurd në situata kur flasim për shtetet demokratike, kur flasim për liritë të drejtave të njerëzit, kur flasim për të drejtën e pronës, kur flasim për zhvillimin e shoqërisë dhe kur mendojmë që shoqëria shqiptare tashmë aspiron për të bërë pjesë integrale e familjeve europiane dhe ku natyrisht këto problematika duken problematika sikur janë vetëm të izoluara, pasi janë problematika të izoluara në sistem në Shqipëri, janë diku të izoluara në Spanjë, janë diku të izoluara në Itali, dhe të gjitha këto nuk kanë titullin e mërtesës gjakmarrje, hakmarrje, por ka gjyqësi dhe vetëngujim. Si rezultat i pamundësisë për të qenë të lirë pasi ke kryer një vepër penale dhe kjo vepër penale pas e penalizon edhe pjesëtarët e tjerë të familjes. Sigurisht më kujtohet që përpara 2 muajve OSBE-ja ndërmori një tryezë të rrumbullakët nga analizat që kishte bërë për situatën e gjakmarrjes me të gjithë ambasadorët në Shqipëri. Ishte era e parë që vinte ambasadori amerikan dhe për herë të parë u shfaq dhe u përball me këtë problematik, aty u diskutuan dhe ishin prezente dhe disa nga institucionet që merren me politikat e zbutjes së këtij fenomeni. Ministria e Arsimit, Avokati i Popullit, Policia e Shtetit, Shëndetësia, që janë disa elementë që lidhen me drejt për drejt me shërbimet dhe ofertimin e kësaj situate. Sigurisht jemi përballë një situate që ndoshta nuk ta quaja fenomen, do ta quaja element rudimentar që i përket ende shoqërisë ku shteti përsëri duket i paralizuar plotësisht në drejtim të drejtës së ruajtjes së individit dhe jetës së individit, që ende shoqëritë tona dhe sidomos zonat ku zhvillohet më shumë dhe ku është më e prekur, zonat të cilat
Personalisht I kam prekur dhe kemi qenë edhe pjesë e një kauze të madhe për ta patur, për ta parë këtë qasje si qasje të popullatës dhe për ta edukuar popullatën që kategoritë ndryshme të individëve të cilët vetë ngujohen, nuk kanë arsye pse të jenë pjesë e këtij ngujimi dhe pasaj pjesë e shërbimeve që vijnë si derivat I kësaj, po duhet të jenë pjesë e zbatimit të ligjit në mënyrë që ai që është agresor të shkojë dhe të kryejë veprën penale dhe të tjerë të vazhdojnë të natyrë të lumtur pasi jeta e njërit nuk është në varësi të jetës së të gjithëve. Që të realizohet kjo, shumë element janë përdorur në psikikën e njerëzit për ta quajtur si akt kur dikush I merr jetën tjetrit natyrisht është humbja më e madhe dhe janë shkeljet më të mëdha të drejtave të njerëzit, sepse këtu fillon askush nuk ka drejt ta marr jetën, ta kanë dhuruar dhe jeta merret vetëm kur të vjen ora ose kur ke perëndia e ka shënuar ose në një rast aksidenti, nuk mund të ndodhin që për interesa të vogla apo për situata ndoshta dhe banale, merrin jetën e njerëzve dhe çfarë ndodh pastaj ata që ikin nga ajo vepra që kanë kryer dhe marrin dhe azil politik në pushtetet të tjera, duke marrë të ardhurat, japin detyrimin familjes dhe detyrojnë një nga pjesëtarët e familjes që të marrë hakun, ndërkohë që veprën e ka bërë ai tjetri, dhe dhimbja më e madhe është kur shoqëria ngelet indiferente sepse thotë, e ke që ai mes është derke unë, le të ngelet derke ajo tjetra, unë jam në rregull dhe bëj jetën time. Pra, është një qasje që ka disa problematika ku sigurisht Ne në sistemin e arsimit na ka pasoja e problemit dhe si pasojë e problemit neve duam të bëjmë zbutjen e problemit. Por gjithsesi, un jam ke para, nëse ne nuk do ta shohim problemin në rrënjë, sado zbutje ekselente të bëjmë ne dhe sado investim ekselent të bëjmë ne, un do t'i them pastaj. Po, do të flasim në mënyrë të detajuar dhe për masat. Është shumë e vështirë të zhdukësh atë që quhet në psikikën e njerëzit. Raporti midis individit të vetë ngujuar apo të mbyllur, duke dëgjuar të njëjtin fjalor dhe fatkesia më e madhe diku është kur nëna I thot djalit të shtëpisë që shikoj kjo është detyra jote dhe ti duhet ta realizosh këtë gjë, ndërkohë që fëmia është shumë I vogël, nuk është I aftë për të realizuar këtë dhe nëse ti nuk e bën, është marrë dhe komuniteti do të dalë ndëshkoj. Pra, kemi të bëjmë me tre rrafshe, me rrafshin ligjor, me rrafshin social, me kodin e moralit dhe me atë që quhet pseudomoral për të bërë vlerësimin e situatës. Unë kuptoj kur ju thoni një njerëz që kryen një vepër penale duhet të nënshtrohet instrumentave të ligjit, por Harbi është paragjykimi imi dhe I një pjese të personave që ne takojmë çdo ditë që persona të ndryshëm të cilët rrokasin në dyert e drejtësisë edhe për çështje të konsideruara më të vogla se sa kaq, sepse më të madhe se sa jeta nuk ka më, të rriqen dhe thonë nuk ka drejtësi, këtu fiton ai që je para. Ka një arsye që jo justifikon veprimin e vetë gjyqësisë. Është një perceptim në fakt në publik që në momentin kur problemet nuk I zgjidh shteti, organi shtetëror, hajtë po I zgjidhin vetë, por ky është një problem jo vetëm I shoqërisë shqiptare, por I Ballkanit tërësi. Referuar marrëveshjes fjalës që ka bërë legjislatori shqiptar sa I përket definicionit të vetgjyqësisë në 277 kodit penal me vetgjyqësi duhet kuptojmë të drejtën e pretenduar të një subjekti A kundrejt personit B, I cili ky fundit nuk ja njeh personit A dhe personi A në mungesë të drejtimit tek organi shtetëror drejtohet pikërisht të vullnetit të tij, forcave të tij fizike, mendore etj etj, përzgjedhur pikërisht të lloj situate. Duhet thënë që shqiptarët janë gjak nxehtë ashtu sikundërse shikohet gjërësisht nga kronika televizive, sikundërse pasqyrohet gjërësisht jo vetëm në vendimet gjyqësore penale, por në tërësi. Shqiptarët preferojnë të zgjidhin aty për aty situatat. Shpeshherë dëgjoj për shembull raste që kanë të bëjnë me humbjen e jetës së pacientëve në spitale, ku her pas here të afërmit duke u alën fajin, po themi mjekëve dhe stafit mjekësor, dëgjoj shumë shpesh këtë pjesën e vetgjyqësisë, jo vetëm në familje të ngujuara, por në përgjithësi aty ku të preket, po themi, interesi, do t'i bëj këtë doktorit, do t'i bëj këtë mjeku, do më kanë përshtypjen se kjo është faza më e lehtë, faza më e rëndë është kur personi agresor mendon planet e tij për të hequr qafe viktimën në detajet skrupuloze, në detajet cilat natyrisht pasojnë ngjarje makabre, detaje makabre, veprime antiligjore të cilat ndonjëherë thua o vërtet mund t'i bëjnë qenie njerëzore, ai personi pacient mbase në gjak nxehtësie sipër mund bëj veprime të kundralishme. Por është ai personi tjetër që në hije I bluan mendja për të bërë monstruozitete. Dhe me që jemi te media se unë kam me rako Engjell, mënyrën se si referon media rastet. Realisht mendoj dhe gjykoj që media ka qenë shumë indiferente gjatë të gjitha këtyre ngjarjeve dhe këtyre rasteve dhe kjo duhet pranuar ndoshta me dhimbje, por ky është një realitet I hidhur qoftë për median e shkruar, qoftë për median televizive. Ndoshta mediat janë
kanë ecur dhe kanë parë vetëm ngjarjen e çastit dhe të momentit duke trajtuar si lajm bombastik për të hapur gazetat apo për të hapur lajmin e parë të televizionit dhe nuk kanë ecur dhe nuk kanë avancuar më tepër të parë cilat janë sanafilla, pse ndodhi kjo ngjarje. Është një gjakmarrje e re apo një gjakmarrje e vjetër në histori? Që kanë pasuar njëra tjetrën. Që kanë pasuar njëra tjetrën dhe akoma më keq, pasaj që të vej deri në detaje që ky person i cili kryu këtë aktin e gjakmarrjes, ku jeton, ku banon, çfarë bën fëmijët e vet, po atij personit viktimës, a ka vajtur te shtëpia e viktimës, në ç'kushte rrin, në ç'ambiente, ku han, ku pin, ku shkollohet. Kjo nuk është detyra e medias, kjo është detyra e shtetit për të interesuar për këto detaje. Media thjesht bën pasqyrimin e ftohtë në rastin më të mirë dhe më profesional të ngjarjes. Media do ta bëj patjetër, por nëse media do jetë do të bëj një reportazh të tillë të zgjeruar të cilën kanë shtetit për të bërë pastaj. Atëherë do të jetë nuk do bëj gjë tjetër, por do jetë pjesë atij misioni human dhe qytetar që ka ndaj këtij vendi dhe ndaj këtyre njerëzve. Shteti sigurisht ka detyrat e veta, organizatat shoqërore dhe OJQ-t kanë edhe ato detyrimet e veta, jo vetëm thjesht për të marrë parat apo për të çuar vërtetime për të fituar azil politik dhe azil social etj etj. Është tjetër gjë dhe këtë e diskutojmë, por ne flasim një mision i një medie është të vëj deri në qelizë. Pse? Sepse ky është detyrimi. Arbi këtu në këtë studio ka patur prokuror në detyrë, të cilët hapur fare dhe haptazi, kanë thënë që pse media nuk vjen të kërkojë llogari për vendimet që jepen nga pra prokurori i gjykatës në detyrë, që jepen në gjykatën e Tiranës por jo vetëm, në mënyrë që në një farë mënyrë të rehabilitojë dhe figurën e njeriu që e ka dënuar me vdekje publike i imazhit. Sepse kam shtypën nëse prokurori ka thënë fjalë për fjalë kështu është një paaft, sepse media dhe askush tjetër si organ që nuk legjitimohet për kërkuar llogari, nuk mund ta kërkojë llogarinë. Në kuptimin në kuptimin ligjor të fjalës llogari pra kërkesë. Ne kam përgjegjësi nëse them që Nora Malaj, zëvendës ministre e arsimit, u kap duke marrë rishfet ku diun për të vendosur njëri në punë, po marrim një shok me shemi. Nuk është për të rënduar njëri tjetrin, po problemi është. Kam edhe detyrimin që të rehabilitoj figurën e Norës. Në një moment të dytë, në këtë kuptim. Jo, kjo që thot Kozeta. Pasqyrimi i vendimit gjyqësor i formës prerë, po këtu jam dakord me ju. Kjo që thot Kozeta ka një drejtë shumë të madhe. Janë sot në kuadër të emrit të lirisë dhe demokracisë së fjalës, që është për mua shumë e shenjtë, shumë e rëndësishme, ndonjëherë abuzohet dhe kalohet deri ke edhe fakti gënjes se diçka do mbetet. Ose lexoja ca komente të bëra sot në ditët e sotme për situata të ndryshme që kanë ndodhur këto ngjarje të fundit, dhe atje mund të shikosh situata të tillë që të tipit që Kozeta nuk kontrollohet sepse është kushurir e Norës. Tani sipas teorive të kësaj natyre, jo në rast fjalë për fjalë, po mora ne të dyja si emra për të mos marrë dikë. Duhet të kuptojmë që ne nuk kemi shoqëri që duhet të marrim gjithë njerëzit për të vënë në titullar, duhet të jenë nga shtëpia fëmisë, mos kenë as lidhje as fare së fis. Duhet të kuptojmë që raportet ndërpersonale janë raporte që nuk lidhen me pozicionin e punës, me profesionin. Duhet të kuptojmë që kur japim një informacion, siç e thotë Engjëlli, duhet të jetë një informacion që t'i shërbejmë gjithë popullatës, jo thjesht për të bërë një qok. Që ne e bëjmë në të zakonshme. Zonja Mira, ju kuptova filozofinë tuaj. E kuptova, kjo ishte ideja që tha sot diçka, Zoti diçka më rënd, sepse ne duam të themi të vërtetën sikundër se është. Në momentin që një prokuror thotë që media duhet vitet pasqyroj viktimën, që themi që personi i media në rastet kur e ka përdorur emrin, pra në rastet kur e ka përdorur emrin. Po, ai prokuror i cili bën procedim penal për subjektin A, për Norën, për Harbin, për Kozetën, dhe më pas kur prokurori humb gjyqin, atëherë nuk është detyra e medias, por është detyra e prokurorit që të bëjë komunikat përshtyp dhe të thotë që Kozeta që u procedua është e pafajshme dhe të kërkojnë ndjesje ka proceduar Kozetën. Është e drejtë kjo. Jo, absolutisht është e drejtë. Ndoshta Kozetën e kuptohen në këtë gjë që gazetarët duhet ta ndjekin që nga ngjarja kur ndodhi deri në marrjen e masës së dënimit, dhënia e masës së dënimit, qoftë në gjykatën e apelit apo edhe në gjykatë lart po tjetër nevojë. Që do të thotë që sistemi gjyqësor jon që ka probleme ka, që drejtësia shqiptare ka probleme ka, sepse gjithë faktori ndërkombëtar europian që i vjen shpirtin e majtë hundës atij njeriu që i ndërmerr këto hapat e nxituar, i vjen vendosi drejtësi në vend, vendosi drejtësi në vend, tani ose ata janë të papërgjegjshëm ose ne themi jemi mirë kështu siç jemi në këtë xhungël. Atë nëse unë shoh që një gjyqtar apo një prokuror burr xhepat me para, më kupton, i joshu nga të gjitha rrethanat politike, shoqërore e tjera e tjera dhe ndodh siç ndodh një emision dje, s'po e përmend, televiziv ku një nën qante dhe thoshte, më tha prokurori, djalin ta ka vrar filani dhe filani, por unë nuk kam kurajo, sa ishi lidhur me këta e me këta. Atë çfarë do të themi ne? Atë pikërisht duke dal media në këtë krah, duke bërë denot, urdhë? Duhet të themi që ka rënë Republika. Jo, ka rënë një pjesë që është e drejta në këtë shtet e cila ka mangësi të papara. Atë po ti kthehemi historisë se si janë bërë.
emërimet gjyqësore, ndoshta ne nuk i futemi dot, se është mund të jetë tjetër temë, po hajde të mbetemi këtu tek pjesa e gjakmarrjes, që çfarë duhet të bëjmë të gjithë shoqëria, media, shtypi, drejtësia, bota e qytetëruar, intelektual, bota akademike, shkolla. Këtë a mund të bëjmë dot dhe a mund të ta fillojmë që ne të fillojmë të edukojmë njerëzit që në kopsht, që në klasën e parë, që pse ky veprim është një veprim i papërgjegjshëm, i rënd për vetë familjen dhe shoqërinë. Këtë ndoshta është më mirë. Arjana, është shumë e vështirë ti mbushësh mendjen një prindi që nuk mund të vendosë për fëmijën e tij 7, 8, 9 vjeç, pse ai është mashkull. Se normalisht vendos familja për nguimin e tij. Ai do të shkojë në shkollë si gjithë fëmijët e tjerë, do ta ndaj kohë. Nuk e di fare se çka ndodh me xhaxhajin, me djalin e xhaxhajit më të rritur. Në ndërkohë nuk mundesh të hysh në bisedim me një fëmijë 9 vjeç pse nuk duhet të ngujohet. Po me familjen. Kjo është shumë e vërtet. Problemi i madh i kësaj plagë të shoqërisë, sepse faktike në vetvete është plagë. Është plagë jo vetëm për familjen që i ndodh një fenomen i tillë, por për të gjithë shoqërinë tonë në tërësi, sepse po flasim për një shoqëri moderne me vlera. Dhe mbi gjitha po harrojmë që këto vlera pak nga pak këtyre familjeve po fillojnë dhe po ju shuhen ose më saktë po ju mohohen fare. Që në momentin që fëmia lind gëzon të drejtat e tij dhe detyrimisht që asnjë nuk është në gjendje që t'ia mohojë ato të drejta, duke u bazuar edhe te pjesa e konventës për të drejtat e fëmijës, por mbi gjitha duhet jemi koshent që prindi është i frikuar nga ajo që po ndodh. Pra prindi kërkon ta ruaj. Nëse flasim për kanunin e edukagjinit këtu e kaq vite para, duhet kemi parasysh që fëmijët edhe grat nuk kanë qenë pjesë e kësaj gjakmarrjeje. Por vitet e fundit ky koncept pothuajse është anashkaluar dhe janë bërë pjesë edhe vetë fëmijët në rastin konkret. Edhe emri i kanunit po abuzohet. Dhe emri i kanunit po abuzohet, ku janë bërë pjesë edhe fëmijët edhe grat, të cilat kanë qenë një përjashtim në këtë rast. Dhe detyrimisht që frika e familjarëve është shumë e madhe, duke i mohuar të drejtën e fëmijëve që është një nga të drejtat themelore ajo e shkollimit të fëmijës, sepse mbi gjitha edukimi është ajo që bën një njerëz të shëndetshëm për shoqërinë në të ardhmen e tij. Dhe duke i mohuar pjesën e edukimit, ne i mohojmë pothuajse atë që ai e ka më të rëndësishme, socializimin e fëmijës, sepse duke e mbyllur, duke e mbajtur në një ambient, në një shtëpi ku ai shikon vetëm muret, shikon vetëm atë model që ai ka përpara syve, pra i referohet vetëm një modeli, nuk ka modele për t'i ndjekur. Dhe detyrimisht që kjo referencë që fëmia bën e mohon atë tërësisht nga ato vlera që ai duhet të marr, me ato që duhet ushqehet. Dhe ajo që ne mendojmë është që prindi është duke ja mohuar, por faktike prindi në këtë rast është duke e mbrojtur. Dhe kthehemi pak tek pjesa e shtetit dhe çfarë duhet bëj ligji në këtë rast, sa duhet veproj ai. Sepse të gjithë flasim, por ne jemi të parët shoqëria që duhet ngrej zërin kundrejt këtij fenomeni për të mbrojtur këta fëmijë. Sepse ne flasim vërtet për atë që është stresa më vulnerabël, ajo që në një farë mënyrë preket më shumë dhe që mbi të gjitha, ne dim që në hapat e parë formohet personaliteti i fëmijës dhe detyrimisht ai personalitet e ka ai është një personalitet i ndrydhur në vetvete, një personalitet i cili ka deformime, pra nuk është ai personalitet që duhet të formohet tek fëmia. Dhe kjo e gjitha vjen për efekt të saj që, sepse familja thash është e shoqëruar me pjesën e frikrave, kërkon që ta mbroj fëmijën, por harron që fëmija rritet me ankth, rritet me pasiguri. Një orar zyrtar, 8:00 me 4:00, një alamet burri dhe konsideruan izolim. Imagjinoni të rish 24 orë non stop pa dalë kurrë nga shtëpia, si më quhet kjo? Ndrydhja psikologjike është njësoj si dhuna fizike. Pra, të gjitha pasojat që jep dhuna fizike, jep edhe ndrydhja psikologjike. Janë të gjitha studimet kanë treguar vitet e fundit që pothuajse pasojat janë të njëjta. Nëse marrim një fëmijë të keq trajtuar, të dhunuar dhe një fëmijë të ndrydhur psikologjikisht, do të shikojmë që kanë po të njëjtin zhvillim në atë që quhet formimi i identitetit të tij. Po, a më duket se do të ndërhyjmë te Nora. Behar, tani un kam një pyetje se kështu është të zgjidhim të keqen më të vogël. Do me thënë, kemi fëmijë të ngujuar sepse prindi kërkon ti mbroj? Po bijem dakord te kjo pjesa se nuk po e bën, po e bën për këtë të mirën e tij. Nga ana tjetër, tani kemi problemin e këtij fëmijë se cili do duhet të mësoj të pakën të shkruaj dhe të lexoj emrin e vet dhe pastaj edhe më shumë se sa kaq. Duke i dërguar një mësues në shtëpi, ja mësojmë këto të dhënat e para. Edhe nuk e lëm fare në terë. Po në fakt, a mësohen gjërat në shtëpi njësoj siç mësohet në klasë? Jo vetëm familjet e ngujuara, po edhe fëmijët e rritur me gjyshet në kopësht janë ndryshe, më falni, në shtëpi, janë ndryshe nga fëmijët që shkojnë në kopësht dhe që mësojnë edhe si të sillen me njëri tjetrin. Shikoj, vetë termi izoluar tregon
tragedin në të cilën gjendet një shoqëri si shoqëria jonë, gjendet ai individ që fatkeqësisht ka këtë moment. Ndonë son vere që pavarësisht formave, pavarësisht retusheve, pavarësisht përpjekjeve, nuk kemi marrë ende seriozisht me këtë problem. Ky është i problem që ne nuk mund fshihemi prapa kanunit dhe ta emërtojmë thjesht dhe lehtësisht gjakmarrjen. Ky është i problem që ka të bëjë tek e fundit me atë nivelin fare të brisht të ligjshmërisë që ka shoqëria shqiptare. Të ligjshmërisë si hapësirë, të ligjshmërisë si zbatim e kështu me radhë. Dhe unë do thoja që sado arnime që ti bëjmë, përpjekjeve që të shkojmë te fëmia, në fund fare ai fëmi nuk është i lirë. Ai nuk ka të drejtë si qytetar. Ai nuk mundsohet që të bëj fëmirin e vet. Ai nuk mundsohet që të bëj rininë e vet. Ndoshta unë do të thoja që vërtet kanë dalë shejtanët nga shisha, nga 90-ta e këtej. Dhe pjesa e shejtanëve është edhe kanuni. Po në fakt çfarë po ndodh? Për mua në logjikën e njohjes së kanunit nuk ka të bëjë me kanunin. Ka të bëjë thjesht dhe vetëm në atë momentin që ne lehtësisht tentojmë të shpjegojmë çdo gjë me një armik në thojza. Ai ekziston si mentalitet, por nuk është ky thelbi. Aty, sipas gjykimit tim, të lutem, mungon shteti. Mungon shteti në kuptimin e elementit të marrëdhënies me qytetarin. Shteti është arbitër. Aty ku s'ka arbitër, unë nuk e di, a mund zhvillohet në ndeshje pa arbitër. Pra jemi në një situatë që sido që t'ia ofrojmë situatën që të mësoj shkrim e këndim, ne nuk i japim dot atë që ai egzon duke. Sa po e kemi përjashtuar? Absolutisht. Arbi, se doja. Ç'ndodh me një fëmijë i cili vet gujohet apo drejtohet për nguim nga prindi që ka mbetur gjallë? Nuk ndodh gjë tjetër vetë se ai bëhet një profesionist, një killer i ardhshëm, sepse mendon se si do të veprojë, se si do të veprojë në momentin kur ai atit në fakt duhet bëhet pjesë e lojës. Ndërkohë, një i mitur jashtë shkon në shkollë, mëson, edukohet edhe bën karrierën. Ky ngujuari nuk bën gjë tjetër vetë se bëhet një profesionist i ardhshëm që në momentin që do t'i bie birbilit për t'u bërë pjesë e lojës, ai duhet të ketë, le të themi, një cilësi të admirueshme për fisin, fare fisin, komunitetin e tjerë. Do me thënë, Nora, duke, po kopionit, po kishtë të tyra të shpisë duke kopionit dokumenta? Jo, ne nuk kopioj me dashur, si kur shëqëriat kopion të më të mirën, ne sot duke diskutonim për gjakmarrjen. Sepse po flasim për zigjirin, do me thënë, sot e kemi një fëmijë të cilën duhet të mbrojmë, nese nuk e kemi një fëmijë. Po ma thua mua, Kozeta? Po, nese e kemi 25 vjeç, 30 vjeç. Nese po ma thua mua, unë dalë për para gjithë shqiptarve dhe them që ndosha mund të kemë qenë gatë vetë me të gra, dhe politikane që ndërmora të bëjmë pjesë e kësaj fushate, për të qenë konkretisht sensibilizuese, mas dhe kam shkuar në të zonë nga të ty sa mërë mëndja. Dhe qarë ka ndodhur? Shë vërtit ajo që thot Arbi, shë vërtit ajo që thot Arjana, shë vërtit ajo që thot profesori, shë vërtit kjo që thot gazetari. Kemi të bëjmë me një formim të individit i cili kalon tre faza. Faza e parë, që quhet faza e fëmijërisë dhe shoqëri pa fëmijëri. Pra, që nuk ka shoqërinë e fëmijërisë. Atë që unë, ti dhe ne të gjithë këtu e kemi quajtur shoqëri pa interes. Shoqëria më e pastër, ku ti nuk krijon raport të interesi, po ku në përmjet lojës ti personifikohesh, personalizohesh dhe socializohesh. E dyta, duke qenë se prindrit në psikologi një e në thonjë zasi diktator të parë, janë ata që në emër të ligjit dhe të përkujdesit që kanë, i bëjnë një ndales ligjore, pra prindi i cili ka bërë, është ka hyrë në këtë kurth, ligjërisht bën gabimin e dytë. Ligjërisht ndërpet aktivitetin e fëmis duke mos kërkuar ndim. Dhe kjo është faza e dytë e gabimit, që askush nuk e merr përsipër, dhe askush nuk ka, gjithkush nga ne haron që kemi ndërtuar disa qendra që quhen observator për fëmijët. Që në rast se kur prindi nuk është i aftë për ta menaxhuar këtë fëmijën, duhet shteti ta marri, të ta nxjerrë këtë fëmijë nga situata antikape që është, sepse fëmia s'është i drejtë, s'ka aftësi juridike, as ligjore, as formim psikologjik që të realizojë të drejtën e tij. E treta, shoqëria duke qenë se është tmerrsisht apatike dhe indiferente, madje deri diku e pëlqyeshme në këtë ka vendosur ca rraf të pashkruar, po të heshtur, në momentin që ti nisesh për të bërë këtë kauzë dhe do ta tregoj. Unë nisëm për të bashkëbiseduar. Ram dakord me kryetarin e shtëpisë, nuk ram dakord me zonjën e shtëpisë. Sepse niprit që kishin në Belgjikë kishin detyruar dhe kishin thënë, ti nuk do falesh gjakun. Dhe nipin tënd nuk do ta çosh në shkollë derisa ai të marrë gjakun. Dhe në emër të kësaj sillte të pesta ardhura. Pra, nuk është vetëm fakti i vetë ngujimit, po dhe i problemeve ekonomike të
të cilat shfaqen këtu dhe fëmijët ngelin të kap, familjet ngelin të kapura nga ky fenomen. Dhe që lidhet me elementin e tretë dhe nevojën që kanë, sepse nuk do t'i vrasi popullata aty ku ata jetojnë. Pak a shumë ata e njohin aq mirë njëri tjetrin sa ja din biografin, di dhe ke cila frëngjit del ai dhe ke cila dritare shkon ky, di dhe se si o të organizojë dhe çfarë do bëj se tani 3 milion jemi. Sa një rom, nuk jemi aq të tjerë zakonshëm sa jemi bërë tani në çdo hap nxjerrim nga një çudi dhe çdo çudi ka një njerëz mbrapa dhe çdo njerëz mbrapa pas ka një fis dhe na pas kanë dalë këto fiset sikur neve nuk jemi socializuar, po deri dje kemi qenë edhe në pallate me 15 katësh dhe me ashensor, përsëri komunitet fisnor. Pra, është thjesht një indiferencë ku shoqëria civile thotë çfarë bën sistemi i arsimit, pse nuk i çon ti mësuesët? Është gjëja më e thjeshtë për ta bërë këtë gjë që bëhet, po është gjëja më e kotë nëse bëhet se duhet bërë, është domosdoshmëri që ti ti krijosh si shtet nevojën dhe domosdoshmërinë të gjithë hallkat e mundshme, duke filluar së pari që nga pushteti lokal, sepse pushteti lokal është pushteti i shërbimeve për qytetarin, është i dedikuar i drejtë për drejtë për këtë gjë. Dhe nëse ne do të zgjidhnim që së bashku të ndryshonim kaqje karşı këtij fenomeni, e para 23 fëmijë që janë të ngujuar kaq janë në qarkun e Shkodrës. Nëse ne o të marim me 3 furgona, me 7 polica, sa të shkojnë 7 polica të hapin gjdo pse u do bomb dhe të lodhen pa fund për histori të trishta, të situatave, ku ti unë patru, se s'mund të thuash asin gjë tjetër, do me thënë ti më trëm mua dhe unë të trëm ty për treguar që shteti nuk funksionon, kjo është vetëm në situatat të njerëzve që nuk funksionoj. Kjo është absurd dhe kjo të duke dhja si kur je në situatë kafkiane, ku absurdi është ulur këm kryq dhe të ka thënë ty që ke pushtet, rriti bëjduart kështu, sepse unë po ullim dhe po trëm pak ty. Nëse ne do arinim që së bashku të gjithë palët, të ullishim dhe dojnë, vëmë të azidim të 33 fëmijë janë këta, po 33 fëmijë, sa polica duen kajk, sa makina duen për të quar në shkollë kajk, sa me që pëjruajmë shkollat e pëjruajmë, hajtë ju japim shansin që këta fëmijë të njohin shoqërinë e tyre të fëmijërisë. Hajtë ju japim shansin që këta fëmijë të mos vetë ngujohen, po problemi i shokëve të tyre të bëhet problem dhe në familjet e tyre. Hajtë ju japim shansin që këto familje të diskutojnë dhe hajtë ta kthejmë këtë median e dashur që e duam shumë fort të ngjëll, por që na ka lodhur pafund në këtë periudhë, po na merr edhe frymën dhe lirinë të kthejmë drejt zgjidhjes së disa problemeve që lidhen me qytetarin ton që e duam shumë, me njeriun ton që e duam shumë, me kapitalin human që e duam shumë, me emrin e asaj që flasim, bëjmë gjithë të universitete për lirinë dhe të drejtën e njeriut, dhe me aktet që kur niset norat, mos shkoj dhe i vetë mitrim në luft, me 7 universitar të universitetit Luigi Gurakuqi dhe me 2 kryetar të komunave, por të marri një komunitet të madh njerëzish, dhe t'ju themi këtyre njerëzve në këtë situatë absurdi, ose do pranoni absurdin dhe jeni të detyruar që të mos quheni qenie të barabarta, ose do të pranoni ligjin, do të bëhet vendimarrje ligjore dhe të zgjidhen hap pas hapi situatat. Se si më duket kur ligji është fakultativ, do të thënë jo, do pranoni ligjin ose s'do pranoni ligjin? Po jo, më fal, sepse në këtë rast ne kemi rënë të gjithë, absolutisht të gjithë, pre një marrëdhënie. U janë ca njerëz aty, ca shoqata nxjerrin ca statistika, ca njerëz që shkojnë jashtë për të marrë të drejtën që të jetojnë atje, të azilantit japin ca rekomandime dhe papritur ne u bëm sikur gjithë Shqipëria janë të vetë izoluar. Në fakt ne kështu po vetë izolohemi dhe të gjithë dolëm sikur ne jemi të vetë izoluar dhe nuk po kuptojmë se kush na izoloi. A di gjët i Kozeta që nëse ti më vret mua, un duhet futem, ata prindërit e mi duhet rrin, duhet dalin me pushkë dhe duhet të vrasin ty? A di ti pse duhet shkoj gjëja deri këtu? E para, që është e para kryesore. Çfarë ndodh në këtë Shqipërinë që vriten njerëzit sikur jeta është një gjë kështu më e thjeshtë e mundshme? E dyta, pse kryefjala e çdo fjalë është vrasja? E treta, kur do kuptojmë që duhet ta ndryshojmë qasjen e këtyre fenomeneve në mënyrë që të mos bëhemi as protagonist, as pseudoprotagonist? E katërta dhe e fundit për të mbyllur të diskutimin e parë. Para dy ditësh, jo në këtë maratonën e parlamentit, në maratonën tjetër të parlamentit, parlamenti ratifikoi një marrëdhënie, një marrëveshje për parandalimin e luftës dhe realizimin për pikërisht të mekanizmave të ndryshëm, që do jenë mekanizma ligjor. Ashpërsimin e politikës penale. Bravo, të ashpërsimit politikës penale duke futur në fokus parandalimin e luftës për gjakmarrjen dhe hakmarrjen. Ligji numër 124. Dhe kjo ka qenë një nga situatat më të mira pozitive, për ta marrë shumë seriozisht. Zyshnora që kjo mendoj që ligjvënësi ka rënë kurth në fakt, ka rënë kurth nga kjo pikpamje, sepse nëse ne
e thjeshtëzojmë situatën duke bërë një vepër penale të caktuar në kodin penal për gjakmarrjen dhe hakmarrjen. Duam apo s'duam japim një rëndësi dhe një peshë të caktuar në shoqëri që në fakt në realitetin objektiv e ka këtë peshë, nuk ja mohojmë dot. Po do të ishte krejt ndryshe një qasje tjetër nëse do ta konsiderojmë vrasje të mirëfillt dhe s'kemi pse ta trajtojmë ta thjeshtëzojmë edhe duke rritur le të themi masën e dënimit. Duhet ta fillojmë ta harrojmë, është vrasje si gjithë vrasjet e tjera dhe duhet marrë një dënim si gjithë dënimet e tjera. Do të çfarë arbi mund të them unë, e kam patur në këtë qasje në pozicionin e ngarkesës po flasim për këta fëmijë, po flasim për pasojën, nuk po flasim për shkakun, sepse një njerëz ku shkon bën vrasjes është në rregull nga trupi kokës, është e sigurt kjo dhe ka arritur në një situatë të tillë që në fund thot Freud i ka një shprehje shumë të mirë, kur është mbyllur koshienca me subkoshiencën, ai ka vendosur në fund që të bëj namin dhe namin e quan se të merr jetën ty dhe këtu mbaron historia. Problemi është që këta njerëz që janë brapa, është shumë e rëndësishme të ndash një vrasje që mund të jetë paramendim, një vrasje që është bërë për kujtuar efektet tralala, një për vetëmbrojtje që dhe ajo quhet prap element vrasjes se ti mund të përfundosh edhe në burg për të kryer. Dhe një situatë e tillë ku ka një veprim, domethënë është ajo sociologjia e ligjit që të jep impaktin social që është shumë i madh për anëtarët e familjes dhe ndoshta në këtë qasje është parë për ta trajtuar këtë si problem. Do ta mbyllim të pjesë të parë me një hapësirë të shkurtër publicitare dhe një material të përgatitur nga gazetarja Katerina Kostrista dhe do kthehemi përsëri në bisedë. Kam rënë 7 minuta nga programacioni, po jam unë dhe zonja Nora Malaj këtu. Kthehemi pas pak.